Shënohet dita e 5 të mbylljes pjesëshme të qeverisë federale, ende asnjë sinjal për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve për buxhetin. Qirat e rrëmbyeshëm vështirësojnë përpjekjet për t'u ardhur në ndihmë të prekurve nga tsunami në Indonezi, i cili shkaktoi disa qindra të vrarë të plagosur. Presidenti rus Vladimir Putin tha sot se vendi i tij është gati të dislokojë raketën e re bërthamore hipersonike. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision mund të ndiqni, presidenti Hashim Thaçi tha sot se Kosova është e gatshme për bisedime dhe arritjen e një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, e cila do të merrte bekimin e presidentit amerikan Donald Trump. Në Maqedoni, mbrëm në mesnatë, përfundoi afati i dorëzimit kërkesave për amnisti, lidhur me ngjarjet e dhunshme në parlamentin e Maqedonisë, një çështje që ka ngjallur debate në vend. Në Tiranë, qeveria dhe opozita vazhdojnë replikat mbi kërkesat e protestave studentore. Do të kemi dhe një intervistë në studio me profesorin e Universitetit të Tetovës në Maqedoni, zotin Bashkim Ziberi. Na ndiqni. Në Shtetet e Bashkuara vazhdon për të 5 ditë mbyllja e pjesëshme e qeverisë federale për shkak të mosmarrëveshjeve për buxhetin, ndërkohë që agjencitë qeveritare që merren me sigurinë kombëtare dhe ato publike mbeten të hapura, zyrat e tjera janë të mbyllura dhe 800.000 punonjës federal po qëndrojnë në shtëpi. Mbyllja e pjesëshme e qeverisë amerikane hyri sot në ditën e saj të 5, pa asnjë shenjë se rihapja është e afërt. Presidenti amerikan Donald Trump kërkon $5 miliardë për ngritjen e një muri përgjatë kufirit me Meksikën. Demokratët kanë refuzuar kategorikisht dhe kanë ofruar një presje $3 miliardë me objektiv sigurinë kufitare. Mosmarrëveshja për buxhetin çoi në mbylljen e 1/4 së qeverisë të premte në mesnatë. Presidenti Trump foli për mbylljen të martën pas një urimi për festat drejtuar trupave amerikane. Nuk mund t'ju them se kur do të hapet qeveria, mund t'ju them se nuk do t'jetë e hapur derisa të kemi një mur apo gardë, çfarëdo që ata do të dëshironin ta quanin, sepse është e njëjta gjë. Pengesë për ata që duan të hyjnë në shoqërinë tonë, në vendin tonë, nga droga. Presidenti Trump tha se qindra e mira punonjës federal që përkohësisht kanë mbetur pa pagesë për shkak të mbylljes së qeverisë e dëshirojnë murin. Të hënën, ai tha se demokratët duhet japin fund mosmarrëveshjes, ndërsa udhëheqësit demokrat në Kongres fajsuan presidentin për zhytjen e vendit në kaos. Ndërkohë që agjencitë qeveritare që merren me sigurinë kombëtare dhe sigurinë publike mbeten të hapura, zyrat e tjera janë të mbyllura dhe 800.000 punonjës federal po qëndrojnë në shtëpi. Ata që konsiderohen si punonjës të domosdoshëm paraqiten në punë, por pa pagesë derisa qeveria të jetë hapur. Në të kaluarën, Kongresi ka miratuar pagesa për të gjithë punonjësit federal, pasi është e kaluar kriza e mbylljes së qeverisë. Në çojnë të tjera zhvillime, shirat e rrëmbyeshëm po i vështirësojnë përpjekjet për t'u ardhur në ndihmë komuniteteve në ishujt e largët perëndimor të Indonezisë, të cilat u goditën nga tsunami masiv javën e kaluar që shkaktoi vdekjen e 429 personave. Shirat i kanë bërë rrugët pakalueshme, duke penguar autokolonat me makineri të rënda dhe furnizime për zonat e izoluara. Autoritetet janë detyruar të dërgojnë helikopter për ndihmën dhe evakuimin e banorëve. Mendohet se tsunami i të shtunës, i cili goditi bregun perëndimor të ishullit Java dhe pjesën jugore të Sumatrës, u shkaktua nga një rrëshqitje nënujore masive që pasoi shpërthimin e vulkanit Anak Krakatoa mes dy ishujve. Si pasojë rreth 1500 persona u plagosën, rreth 150 të tjerë rezultojnë të humbur. Me mira vet janë zhvendosur nga vendbanimet e tyre. Autoritetet po u bëjnë thirrje banorëve të qëndrojnë larg bregut për shkak të aktivitetit vazhdueshëm vulkanik që rrezikon një tjetër goditje nga vaj të fuqishme. Shefi i Agjencisë Gjeologjike Indoneziane i tha shërbimit indonezian të Zërit Amerikës se po vazhdojnë hetimet rreth shkaqjeve të tsunamit. Sipas një njoftimi të Agjencisë Shtetërore Siriane të Lajmeve SANA, forcat siriane të mbrojtjes ajrore sprapsën një sulm me raketa pranë kryeqytetit të vendit Damask. SANA njoftoi se 3 ushtarë sirian ishin plagosur gjatë një sulmi ajror izraelit në një depo municionesh. Izraeli nuk ka komentuar, ndonse njoftoi se kishte gjuajtur një raketë antiajrore siriane pas sulmeve të raportuara. Gjatë viteve të fundit, Izraeli ka kryer 10 sulme ajrore në Siri. Siria njoftoi se forcat e saj të mbrojtjes rrëzuan pjesën më të madhe të raketave izraelite dhe se dëmet në depo ishin të vogla. Ngjarja vjen vetëm disa ditë pasi presidenti amerikan Donald Trump njoftoi tërheqjen e të gjitha trupave amerikane nga Siria.
Ministria ruse e mbrojtjes thasot se raketat izraelite që goditën Sirin një ditë më parë kishin vendosur në kërcënim të drejt për drejt 2 fluturime civile. Sipas ministrisë që nuk saktësoi se për cilat fluturime bëhej fjalë, forcat siriane të mbrojtjes ajrore kishin shkatruar 14 prej 16 raketave izraelite që ishin lëshuar kundër objektivave të paspecifikuara pranë Damaskut. Presidenti rus Vladimir Putin tha sot se Rusia do të dislokojë vitin e ardhshëm regjimentin e parë të raketave hipersonike me aftësi bërthamore. Zoti Putin i bëri komentet pas asaj që Kremlini e quajti një provë para dislokimit të sistemit të ri të raketave Avangard. Presidenti rus tha se kjo nënkupton se vendi i tij zotron tani një lloj të ri armësh strategjike. Rusia ka thënë se sistemi i ri i raketave, një prej disa armëve të reja që presidenti Putin njoftoi muajin mars, është shumë i manovrueshëm dhe lejon që të shmanget mburoja antirakete ndërtuar nga Shtetet e Bashkuara. Ekspertët ushtarak amerikan nuk u kanë dhënë rëndësi pretendimeve të Moskës se ushtria ruse disponon një sër armësh të reja strategjike bërthamore, duke thënë se kjo është një retorik tashmë e njohur. Nisi sot procesi gjyqësor ndaj një aktivisti të shquar kinez për drejtat e njeriut, i cili akuzohet për përmbysje të pushtetit shtetëror. Wang Shunzhang shquhet për mbrojtjen e antarëve të lëvizjes shpirtërore Falun Gong, e shpallur nga qeveria komuniste në pushtet si një lëvizje e paligjshme. Wang është një ndër qindra aktivistët drejtave të njeriut që janë bërë pjesë e një goditje masive nga ana e qeverisë. Mbështetësit e tij u përleshën sot me policinë jashtë gjykatës në qytetin Tinjan. Gazetarët nuk u lejuan të merrin pjesë gjatë seancës dëgjimore. Gruaja e zotit Wang tha se dhe asaj gjithashtu i është mohuar hyrja në gjykatë. Në Tiranë, qeveria dhe opozita vazhdojnë replikat mbi kërkesat e protestave studentore. Qeveria njoftoi disa vendime në lidhje me studimet universitare, ku i ndan studentët sipas rezultateve në provime, ndërsa opozita tha se asnjë vendim qeverie nuk i përmbush kërkesat e studentëve. Ata kanë thënë se do t'u kthehen protestave në muajin janar. Korrespondenti ynë Liliana Golli njofton nga Tirana. Ndërkohë që studentët kanë pezulluar përkohësisht protestat dhe shkuan pranë familjeve të tyre për të festuar Krishtlindjet dhe ndrimin e viteve, qeveria dhe opozita po shkëmbejnë replika në kryeqytet mbi kërkesat e bojkotit të tyre masiv. Kryeministri Edi Rama tha se qeveria sapo mori disa vendime në mbledhjen e sotme në funksion të kërkesave të studentëve, të cilat janë elemente përmbajtësore të paktit për universitetin, tha ai, i cili do të publikohet nga mezi muajit të ardhshëm. Sipas tij, kjo është faza e dytë e një reforme në arsim dhe se nuk do ndryshojë në këtë rast as ligji për arsimin dhe as buxheti i kësaj fushë siç e kërkuan studentët. Në fokus kemi pasur studentët, jo vetëm kërkesat e tyre, por edhe aspekte të tjera që janë vendosur në vëmendjen tonë si element përmbajtësor të dokumentit të paktit për universitetin. Zoti Rama tha se karta e studentit do të realizohet brenda 6 muajve. Studentët me notë mesatare mbi 9 do të përfitojnë financime të plota nga qeveria dhe bursa $100 në çdo program studimi. Dhe ndërkohë do të jepen $3 milion shtesë për përmirësimin e infrastrukturës në konvikte. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike të Opozitës Lulzim Basha doli pak minuta pas kryeministrit dhe vëreti se vendimet apo premtimet e qeverisë nuk i përmbashin dhe nuk përmbushnin kërkesat e protestës studentore. Para pak minutash mbaroi viti qeveritar ashtu siç nisi, me mashtrime dhe me premtime të pambajtura. Pas paniku total që e ka mbërthyer, Edi Rama po përpiqet të mashtrojë studentët dhe opinionin publik me ta shtuqyeturën pakt për universitetin, kur në fakt është e qartë, nga goja e tij kanë dalë fare qartë gënjeshtrat dhe mufkat, të cilat vërtetojnë se ai nuk ka asnjë plan dhe asnjë vullnet për të realizuar asnjë nga kërkesat e studentëve. Studentët kanë deklaruar se do të kthehen protestave në janar dhe se nuk do të kthehen në auditore pa u përmbushur kërkesat e tyre ekonomike dhe akademike. Ata kanë thënë se nuk duan negociata me qeverinë, se nuk kanë përfaqësi të tyre dhe askush nuk mund të flasë në emër të tyre për këtë çështje. Praktikisht jeta universitare në Shqipëri është e paralizuar. Studentët në të gjithë universitetet publike kanë bojkotuar studimet deri në përmbushjen e 8 kërkesave të tyre, të cilat vlerësohen si thelbësore dhe minimale si shprehen ata për studime cilësore dhe profesionale. Për Zërin e Amerikës, Liliana Golli, Tiranë.
Presidenti Hashim Thaçi tha sot se Kosova është e gatshme për bisedime dhe arritjen e një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, e cila sipasi do të bekohej nga presidenti amerikan Donald Trump. Ai bëri këto komente në fjalimin e tij vjetor në Parlamentin e Kosovës, ku bëri thirrje dhe përbashkim të forcave politike përballë bisedimeve me Serbinë. Kosova dhe Serbia janë përfshirë në procesin e bisedimeve për të arritur një marrëveshje përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve, por ato mbeten të pezulluara për shkak të tensioneve ndërmjet palëve. Mallësisht njofton korrespondenti ynë Leonard Sheu. Presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi, tha sot se Kosova është e gatshme për bisedime dhe arritjen e një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, e cila sipas tij do të bekohej nga presidenti amerikan Donald Trump. Ai bëri këto komente në fjalimin e tij vjetor në Parlamentin e Kosovës, në të cilin foli edhe për sfida tjera siç janë lufta kundër korrupsionit, integrimet evropiane dhe arritja e një pajtimi të përbashkët të partive politike. Presidenti Thaçi tha se Kosova ka përkrahjen e botës për të arritur një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, ndërsa ai bëri jehon letrës së dërguar nga presidenti amerikan Donald Trump për të çuar përpara këtë proces. Kosova zotohet se do të arrijë marrëveshje finale me Serbinë që ne kupton. Një marrëveshje finale, një njohje për Kosovën nga Serbia, ndryshimin e rezolutës 1244, antarësimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Leadershipi dhe qytetarët e Kosovës presin me padurim bekimin e kësaj marrëveshje finale Kosovë-Serbi në shtëpinë e bardhë në leadershipin tuaj i nderuari president Trump. Presidenti Thaçi bëri thirrje për bashkim të forcave politike përballë bisedimeve me Serbinë. Duhet të marrim me seriozitetin më të thellë ftesën e presidentit Trump, kur thotë që nxjes ju dhe liderët e Kosovës që ta shfrytëzoni këtë moment unik dhe të flisni me një zë të vetëm gjatë negociatave për paqë. Kemi pra përkrahjen e mikut më të madh dhe shtetit më të fuqishëm, Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo na bë të ndihemi krenar si popullata më pro-amerikane në botë. Por që duhet edhe zotimin ton ta shndrojmë në veprim. Kosova e Serbia janë përfshirë në procesin e bisedimeve për të arritur një marrëveshje përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve, ndërsa kjo çështje po shtyhet përpara nga vendet perëndimore. Gjatë ditës, udhëheqësit më të lartë të institucioneve të Kosovës dhe ekipi negociator për bisedime me Serbinë thanë se qëllimi kryesor i bisedimeve me Serbinë do të jetë njohja e Kosovës nga Serbia, antarësimi në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, antarësimi në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Kryesuesi i ekipit negociues për bisedime me Serbinë, Shpend Ahmeti, tha se takimi u zhvillua për të bashkënduar qëndrimet e udhëheqësve të institucioneve përballë Serbisë. Ai tha se një delegacion i Kosovës do të udhtojë më 8 janar në Bruksel për të takuar me ndërmjetësuesit e Bashkimit Evropian. Do të mbrojmë interesat e shtetit tonë dhe do të kemi dakordancë që platformën ta kemi të përbashkët dhe ato që i themi të jenë pikat tona të përbashkët. Mendoj se tash ka dhe do të krijohet edhe më tutje shumicë edhe më e madhe dhe me transparencë do ta kemi edhe diskutimin në mbështetjen e qytetarit që të flasim me një zë. Thash edhe një herë, presidenti shkoi, por ato që ka dëgjova sot edhe për kryeministrit dhe për presidentit, këta thamë jenë në mbështetje të delegacionit qytetar. Nëse është ashtu që janë në mbështetje të delegacionit, besoj që do të pajtohen edhe me ato se çka do t'ju prezantoj delegacioni. Nëse është shkëmbimi territor, nuk pajtohemi me ato që ka thënë delegacioni asnjëherë. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe lëvizja vetëvendose po kundërshton çdo pjesëmarrje në bisedimet me Serbinë, ndërsa anuluan gjatë ditës një seancë e jashtëzakonshme në Parlamentin e Kosovës lidhur me projekt marrëveshjen e propozuar nga qeveria e Kosovës për zgjidhjen e problemeve me Serbinë. Seanca u bojkotua nga partitë politike në pushtet. Bisedimet ndërmjet Kosovës e Serbisë mbetën të pezulluara për shkak të tensioneve ndërmjet të dy palëve, të cilat u shtuan muajin e kaluar pas vendimit të qeverisë së Kosovës për të vendosur tarifa prej 100% ndaj madrave nga Serbia, si kundërpërgjigje ndaj, siç e thënë, fushatës agresive të Beogradit ndaj shtetësisë së Kosovës. Beogradi ka kurzuar vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën me heqjen e kësaj tarife. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë. Mbrëmje në mesnat është mbyllur afati i dorëzimit kërkesave për amnisti lidhur me ngjarjen e dhunshme në Parlamentin e Maqedonisë në prillin e vitit kaluar. Ligji për amnistin ka shkaktuar mjaft debate dhe në radhët e ekspertëve dhe vetë gjykatësve dhe prokurorëve, por qeveria synon që përmes tij të arrijë votat e nevojshme prej 2/3 në parlament për realizimin e ndryshimeve kushtetuese. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani.
64 persona nga rreth 70 të përfshirë në ngjarjet e dhunshme në Parlamentin e Maqedonisë vitin e kaluar kanë kërkuar amnisti deri mbrëm në mesnatë, kur u mbyll afati për dorëzimin e kërkesave për amnisti. Vetëm 33 persona janë të akuzuar për sulmet ndaj deputetëve dhe punonjësve të parlamentit e gazetarëve në 27 prillin e vitit kaluar. Ata akuzohen për rrezikimin terrorist të rendit kushtetues të Maqedonisë apo dhe për nxitjen e dhunës. Ndërkaq 6 sulmuesit e zjadin Selës tashmë janë dënuar dhe ndodhen në burg për veprën penale tentim vrasjeje. Ligji për amnistin votuar para një jave nga 95 deputet përfshirë ata të opozitës maqedonase do të mundësoj lirimin nga akuzat të shumicës së pjesëmarrësve në dhunë, por jo dhe organizatorët dhe ata që ushtruan dhunë. Të akuzuarit dhe të përfshirët në këto ngjarje patën një afat prej 5 ditësh që t'u drejtohen organeve gjyqësore për amnisti. Ndër ata që kanë kërkuar amnisti janë deputetët e VMRO DPMNE-s Krsto Mukovski, Lupço Arnaudov, Johan Darçullovski, Aleksandar Vasilevski dhe Lupço Dimovski i Partisë Socialiste në koalicion me VMRO-n. Edhe disa artistë, të cilët njiheshin si udhëheqës të demonstruesve, kanë kërkuar amnistin, por jo dhe njeriu i cili ishte në krye të komandës së policisë, Mitko Çavkov, ish drejtori i Byros për Siguri Publike. Avokati i tij thotë se Çavkov dëshiron të dëshmojë pafajësinë në gjykatë. Nga ana tjetër, çështja ka krijuar një lloj përplasjeje brenda gjykatës penale e cila e trajtonte procesin me gjykatësen e lëndës Dobrila Kacarska që nuk do të merret me amnistinë e të akuzuarve dhe kryetarin e gjykatës Ivan Xholev i cili kërkon pikërisht nga gjykatësja Kacarska që të merret me çështjen. Ligji i amnistisë nuk është pritur mirë në publik për shkak të përzierjes në gjyqësor dhe dëmtimit të imazhit edhe ashtu të keq për sundimin e ligjit në përgjithësi. Ndërkaq pushteti nuk mohon se pazari me amnistin do të mundsojë realizimin e ndryshimeve kushtetuese që kanë për qëllim ndryshimin e emrit të vendit në Republika e Maqedonisë së Veriut, e që pritet të ndodhë ka mesi i janarit. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Sikurse e njoftova, kemi të ftuar sot në studio profesorin e asociuar Bashkim Ziberi, i cili ndodhet në Shtetet e Bashkuara në kuadër të programit të shkëmbimeve Fulbright. Ai po qëndron në Harvard Medical School. Zoti Ziberi është profesor në Universitetin e Tetovës. Do të diskutojmë me të rreth sfidave të arsimit të lartë në Maqedoni, protestat e pak ditëve më parë të studentëve të Universitetit të Tetovës që reflektojnë një problematik të ngjashme me atë të studentëve në Shqipëri. Përshëndetje zoti Ziberi, mirë se erdhët në studion tonë. Zoti Ziberi, kritikët thonë se cilësia e arsimit të lartë në Maqedoni është e ulët, që diplomat me të cilat pajisen studentët nuk i përgatisin ata për tregun e punës në Maqedoni dhe nga ana tjetër nuk u hapin asnjë perspektivë. Shumë prej studentëve preferojnë më shumë të largohen nga vendi. Pse ndos kjo gjë? Po, pikërisht. Kjo ndodh për disa arsye, por arsyeja kryesore është sepse universitetet nuk arrin domethënë t'ju ofrojnë atë cilësinë dhe në nivelin mësimdhënies studentëve të cilët do përkonte me tregun e punës. Thjesht domethënë tash të shprehim më shkurt i bie që profesorati dhe klasa akademike në Maqedoni për fat keq domethënë nuk janë të përgatitur për të ofruar studentëve zhvillimet më të fundit në sferën e teknologjisë, në sferën e akademisë dhe në sferën e kërkimit shkencor. Do doja të ndalesha pikërisht te ky konstatimi juaj. Pse ndos kjo? Pse ka klasë akademike të papërgatitur? Nuk ka të mirë që të vinë atje dhe të mësojnë studentëve? Ndryshime shoqërore të neve që bën domethënë faza e tranzicionit ishte shumë më shpejt për kohën të cilën nevojitet për nxjerr kuadra të mëshfillta akademike dhe shkencore. Pjesa e parë dhe e dytë është që neve asnjëherë nuk kemi pasur një strategji të mirëfillt të promovimit dhe të investimit në kuadra cilësore akademike. Këto janë dy elementet kryesore besoj që kanë bërë neve të mos kemi kuadra cilësore në sferën e arsimit të lartë në Republikën e Maqedonisë. Po zakonisht shihet jashtë. Domethënë flas gjithmonë për ato kuadro, sikurse edhe ju në këtë rast, megjithëse ju jeni ndërkohë profesor i asociuar pranë Universitetit të Tetovës, mund të thithen ata nga jashtë. Pse nuk thithen studentët që kanë studiuar jashtë? Pikërisht, neve domethënë neve akoma nuk kemi një program të mirëfillt të brain gainit.
domethënë që do tentonim të thithnim trurin nga jashtë. Neve mendojmë domethënë që nxjerrja e një masteri ose një doktori shkencë në Tetov ose në Shkup është e mjaftueshme për kohën e sotit për të kyçur në sferën akademike. Kjo nuk është rasti, domethënë po të shohin gjithë botën realisht shkencëtarët, pjesa akademike, profesorët universitar janë nomad modern, që vazhdimisht janë në lëvizje në kërkim të dijeve të reja, të aftësimit profesional, të provimit të sistemeve të reja të funksionimit të arsimit të lartë dhe punës kërkimore shkencore. Pra lëvizin nga një institucion në institucionin tjetër. Kurse tek neve, domethënë, në ato institucione ku magjistrojmë, ku doktorojmë dhe punsohemi në ato institucione dhe ngelim ashtu të mbyllur në atë guackën tonë. Nuk ekziston këtë çështje as ligji i ri për arsimin e lartë, i cili ka filluar të zbatohet, të jep një autonomi universiteteve për të vepruar apo nuk i jep autonomi? Se gjithmonë vihet në dyshim. Po, përsa i takon pjesës legjislative në Maqedoni jemi në fazë, domethënë ligji i ri arsimit lartë u soll, tani është në fazë sjellja e ligjit për hulumtime shkencore dhe për financimin e universiteteve. Ligji i ri arsimit lartë për shembull ju ka dhënë një autonomi goxha të gjerë universiteteve, ka dhënë domethënë kornizat e përgjithshme të zhvillimit të jetës akademike në universitete, ka orientuar punën e organizimit të studentëve në kuadër të universiteteve, pra unionit studentor në kuadër të universiteteve, dhe tani u lihet universiteteve që të zgjidhin këtë pjesën tjetër me anë të statutit dhe rregulloreve të brendshme, domethënë që të rregullojnë jetën akademike. Dhe këtu është çështja. A janë universitetet në Republikën e Maqedonisë të përgatitur për këtë autonomi të cilën i jep ligji për arsim të lartë? Janë? Unë jam i mendimit që jo, nuk janë, sepse për të qenë domethënë për të pasur një akademi, një autonomi ashtë të gjërë, ty të duan kuadro profesionale të thithura ose të lëvizura në për të gjithë botën dhe të cilët kthehen dhe kontribojnë aty. Nuk është e mjaftueshme nxjerrja e kuadrove akademike dhe shkencore që bëjmë neve aty në vendin tonë dhe i mbajmë ata po të njëjtit aty gjatë gjithë jetës të punojnë, të funksionojnë, sepse ata nuk njohin sisteme tjera pune. Zoti Ziberi, ne folëm, pak ditë më parë ka pasur protesta në mos gaboj në Tetov, ndërkohë protesta ka patur në Shqipëri, studentët protestojnë lidhur me cilësinë e arsimit të lartë. E keni ndjekur protestat në Shqipëri dhe çfarë mendoni rreth tyre? Në fakt, i kam lexuar disa komente tuaja në Facebook dhe duket se ju jepni të drejtë studentëve. Pse mendoni se ata kanë drejtë? Absolutisht. Unë kam qenë me studentët në Shqipëri, unë jam edhe me studentët në Maqedoni, por për fat keq unë gjendem tani për momentin shumë larg, domethënë ndodhive atje dhe nuk mund të kyçem në mënyrë shumë aktive në këto ndodhi që janë atje. Por studentët kanë të drejtë. Klasa akademike nuk është në gjendje të ofrojë studentëve, ma studentët e kanë kuptuar. Ne duam dije, ne duam njohuri bazë, ne duam domethënë të ndalim si inxhinierë, si kuadro profesionistë që mund të gjindemi në tregun e punës sot. Dhe profesorati i universitetit sot nuk mund t'ja japin këtë. Për fat keq, domethënë demonstratat e studentëve edhe në Maqedoni u orientuan kundër një universiteti. Nuk është problematik vetëm Universitetit të Tetovës, është në përgjithësi problematika universiteteve në Republikën e Maqedonisë, të cilët domethënë nuk kanë arritur brenda për brenda të zhvillojnë atë ndjenjen e konkurencës së shëndosh, ndjenjen e vrapimit mbas njohurive moderne, mbas ndodhive, mbas hulumtimeve dhe mbas thjesht konceptimit të gjithë procesit arsimor mbas të tregut të punës. Zoti Zveri, dua të prek në një çështje që është financimi i universiteteve. Është folur për këtë problematikë që ka pasur një ndarje në mënyrën se si financohen universitetet që mësojnë në gjuhën shqipe dhe universitetet që mësojnë në gjuhën maqedone. Ka një ndarje në këtë? Ka pasur një ndarje shumë të theksuar, tani kjo ndarje ka filluar domethënë të balancohet dhe ka investime më të mëdha edhe në pjesën e universiteteve shqiptare. U hap edhe një universitet i ri në gjuhën shqipe, që është Universiteti Nën Tereza në Shkup, dhe çdo vit më shumë rritet buxheti i universiteteve shqiptare. Megjithatë, ka nevojë për shtim edhe më të madh, veçanërisht në pjesën e kërkimit shkencor, sepse ne akoma universitetet i kuptojmë në atë formën klasike të nxjerrjes së mësuesve për shkollat fillore dhe të mesme. Ai mision gati se ka mbaruar. Ne duhet kujdesemi sot për nxjerrjen e kuadrove profesional inxhinierëve të arshëm. Dhe këtu ngecim neve, sepse për këtë neve nuk kemi kuadro akademik. Edhe sikur t'jepen ato të holla,
një pjesë e kuadrit asnjëherë në jetën e vet nuk ka qëndruar në laboratore kërkimore shkencore. Çka do i japish 1 miliard euro? Do hapi laboratore kërkimore shkencore, kur ai vetë nuk di se çka është libri laboratorik, fletoria laboratorike për mbajtur shënime. Pse ndodh kjo që investohet shumë pak te kërkimi shkencor? Nuk kuptohet rëndësia e kërkimit shkencor? Ku qëndron problemi? Njëra është ndoshta për shkak të buxhetit të limituar që kanë shtetet, dhe tjetra është megjithatë se sa kërkojmë neve. Ne kemi edhe shumë mundësi tjera për thithur të holla në punën kërkimore shkencore duke aplikuar në projektet e Bashkimit Evropian. Këtë pjesë neve nuk e bëjmë për fat keq, sepse një pjesë e mirë e profesoratit nuk dinë si të aplikojnë dhe universitetet nuk kanë ndërtuar infrastrukturën e brendshme për të ndihmuar pastaj edhe profesoratit për të aplikuar në projektet e Bashkimit Evropian. Paret janë atje, hollat janë atje, neve duhet vetë të aplikojmë dhe t'i marrim. Zoti Ziberis, më mbetet që tjetër vetë se t'u falenderoj për këtë intervistë mjaft interesante, sigurisht që të flasësh për çështjet e arsimit të lartë, duhet edhe më shumë kohë, po ne arritëm të prekim disa nga problemet kryesorë me të cilat përballet arsimi i lartë në Maqedoni, por edhe në rajon. Faleminderit juve. Ishte një vit tjetër përplasjesh mes presidentit amerikan Donald Trump dhe gazetarëve që mbulojnë shtëpinë e bardhë. Presidenti vazhdon të referohet gazetarëve si armiq të popullit. Korrespondenti e shtëpisë bardhë Patsy Winsauquara njofton. Para 6 muajsh, një person i armatosur që ishte indinjuar nga një artikull vrau 5 vet në gazetën Capital, por për kryeredaktorin e gazetës puna vazhdon. What we do is vital to this country. Ajo që bëjmë ne është jetike për vendin. Ekipi i kësaj gazete në Annapolis të Marylandit është mes personave të vitit 2018, të zgjedhur nga revista Time, që nderoi gazetarët e vrarë ose burgosur për shkak të detyrës. All of our lives. People, I think, are more... Vdekja e miqve të mi na ndryshoi jetën të gjithëve. Mendoj se njerëzit janë më të vetëdijshëm për punën tonë, por çmimi që paguajmë është shumë i lartë dhe çmimi po bëhet edhe më i lartë. Për herë të parë, Shtetet e Bashkuara hyn në listën e vendeve më vdekjeprurse për gazetarët të organizatës Gazetarët pa kufi. Në tetor, një simpatizant i presidentit Trump i dërgoi bomba artizanale CNN-it dhe figurave të njohura që janë kundërshtar të presidentit. Kritikët kanë akuzuar presidentin Trump se i ka acaruar më tej tensionet, duke i quajtur mediat armike të popullit. Roli i medias është pikërisht që të kritikojë qeverinë, prandaj është shqetësuese që një gjë e tillë karakterizohet si jo patriotike. Presidenti dhe përkrasit e tij hedhin poshtë akuzat se komentet e tij kanë nxitur durrë. Mbulimi i vazhdueshëm i padrejtë i medias, armiqësia e thellë dhe sulmet negative veç se i përçajnë njerëzit dhe minojnë debatin e shëndetshëm. Presidenti Trump ka veçuar sidomos CNN-in duke ja hequr korrespondentit të saj kredencialet pas një shkëmbimi të ashpër. That's enough. Put down the mic. Mr. President, are you worried about indictments coming? CNN-i ngriti pa di dhe administrata ja riktheu kredencialet Jim Acostas. Një tjetër sfidë ishte përdorimi i Twitterit nga presidenti Trump duke anashkaluar kështu kanalet tradicionale të komunikimit. To a very senior aide to the President of the United States. Mund të flasësh me një këshilltar të lartë të presidentit të Shteteve të Bashkuara dhe ta pyesësh për një politikë shumë të rëndësishme dhe ai person të shpjegojë reagimin e administratës dhe në fund të thotë, por shefi nuk është shprehur ende në Twitter. Shtëpia e bardhë në dukje se zoti Trump është një nga presidentët me qasje më të madhe tek mediat, duke folur drejt për drejt me gazetarët mbi 560 herë që kur ka marrë detyrën, shumë më tepër se sa 2 paraardhësit e tij në të njëjtën periudhë të mandatit. Shpesh ai u përgjigjet pyetjeve në oborrin e shtëpisë së bardhë. Zoti Trump duket se parapëlqen këto konferenca shtypit të improvizuara në vend të atyre të sekretares së shtypit, gjë që administratat e kaluara e bënin thuajse çdo ditë. Muajt e fundit të 2018-s, Shtëpia e Bardhë ka mbajtur mesatarisht një konferencë shtypi në muaj. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e sotëm. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.